Ja, dit is hier niet. En hier? Ik heb een punt aan je. Në kuadër të veprimeve të ndërmarra ndaj pandemisë COVID-19, jemi mbledhur sot dhe në vazhdimsinë e iniciativave të ndërmarra nga IPA Skuadrini Regjën me mbështetjen e IPA seksioni Shqipërisë dhe gjithashtu me mbështetje të vazhdueshme të drejtorisë vendore Qarkut Shkodër, jemi mbledhur sot për të bërë të mundur shpërndarjen e një numri konsiderueshëm paketash ushqimore që shkojnë si një ndihmë ndaj familjeve të punojësve të policisë së rënë në krye të detyrës. Në fakt ky është një gest mjaft domethënës dhe për këtë jemi shumë mirënjohës dhe falënderues myftinisë të Qarkut Shkodër që bëri të mundur këtë dhurim dhe jom kot ne e bëm të mundur që këtë shpërndarje ta realizojmë në këtë natë të madhërueshme siç është nata e sotme të këtij muajit madhërueshëm të Ramazanit. Ju falenderoj dhe ju pjesë e mediave që jeni kranesh në çdo ndërmarrje tonën, dhuroj dhe shpresoj që kjo situatë pandemie të kalojë sa më shpejt dhe gjithë të kthehemi më shëndetshëm se kurr pranë familjarëve dhe njerëzve tanë që duam më shumë. Faleminderit. Sot jemi si myftinia e Shkodrës në ambientet apo mjediset e policisë vendore të Qarkut të Shkodrës për të zhvilluar shpërndarjen e rradhës për familjarët e policëve të rënë dëshmor në krye të detyrës. Edhe kjo vjen si shenjë vlerësimi dhe nderimi për ta, por edhe si shenjë mbështetje për këtë kategori që mund ta quaj të veçantë. Që nuk duhet të harrohen asnjëherë nga asnjë institucion, jo vetëm në raste siç është rasti i muajit të madhërueshëm të Ramazanit apo pikërisht nata e madhe e Kadrit, por ato duhet të jenë në konsideratë dhe në vëmendje gjithmonë. Unë mund të quaj një shpërndarje të veçantë sepse kemi të bëjmë siç edhe theksova me këto familjarë dhe me këtë rast unë duhet të falenderoj edhe drejtuesit e policisë vendore të Qarkut të Shkodrës, të cilët u bashkuan për të shpërndar këtë mirësi, pikërisht në muajin e mirësisë dhe në muajin e begatisë. Edhe një herë ju falënderit dhe urojmë që në këtë situatë që ne po kalojmë, donë se shoqëria e Zotit me një ritëm të ulët, ta kalojmë sa më shpejt pra pandeminë globale të koronavirusit COVID-19. Ju falënderit. Faleminderit.